Në i deputet, a shava në i qështu, shava i varikar, si i bythshiri, pederast. Kupton, i kurv djalë që është puth në buzë atje me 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 burra. Një kurv shava, nuk shava në një burrë të mirë, jo. Shava i varikar se por i pederast. Si me shajt ju Klean, si me shajt ju Granden. A kupton, një tip qështu, po është pak më ndryshe. Ene po më shkushin gjithë Gjesti, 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 Gjesti. Unë Gjestin e kam sha për herë, o vlla. Edhe thashë, po ikra mos ma shkuni më emrin atij, se po ja qi robt tash, mos më shkuni më emrin atij. Emrin atij rob qirit i tash. Kaq, ore. Kaq më kaq. Po kaq o vlla. Edhe s'fola më. E pastaj kur thash këtë më thanë mu, o, thash, unë prap, unë un këtë rast e shkurin kot ata, unë nuk e dija se ka dhe vlla Gjesti, më vdek çuni, vera, jam habit kur e kam marrë vesh. Edhe më shkujtet, më tha mua kënani, i thash, në qoftë se i ka ndodhur kjo fatkeqësia, A kupton, gjynah çun i ri e këne ane, kaq, mrapa. Edhe e mylla, bu, muhabetin. Tani këta kanë dalë bish duke e bë politike, sikur unë kam shajt Kosovën. Ore, kam sha Gjestin. Nuk e dija që i kishte ndodhur ajo fatkeqësia dhe e shava. Pse duhet të bëni ju kaq tragjike? Shqipëri, Kosovë, Shqipëri, Kosovë. Ç'lidhje ka Shqipëria me Kosovën? Ne jemi një. Nuk ke as Shqipëria, thjesht e ka emrin Kosovë, siç e ka Vlora, siç e ka Durrësi, siç e ka Shijaku, siç e ka Ç'lidhje ka kjo? Jo po ka shajt këtë këtë me u me u çu për gifte, duan gifte këta bythqirat edhe. Doni gifte ju tek, do merrni karin tim ju. Ju qifsha motrën atyne që ju gjujnë gifte juve. A ju qifsha gratë, keni ndonjë lek? Atë gjujni për mu, ju qifsha motrën. Se më keni qa karin. Gjithë boni si gangsterra. Gjithë o no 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 ma hani karin. Karin ma hani. Karin me llafe krejt më thoni do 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 të t'i bëjmë këtë. Karin ma hani. Karin ja u qi motrat në pjell. Ja u qi gratë në pjell. Karin ma hani. Karin ma hani. Me llafe po. Adi Nallia s'ju qi motrat në pjell mos më bëni llaka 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 ju qiva gratë në pjell. Motërqima. Ku e keni musteqen t'ja qi musteqet. Ëre musteqet, qifsha musteqet, ça më shef se të qiva robt. Di dhe kështu, në pjell motre. Ti qi musteqet të qiva robt në pjell. Ti je loqe, thot njoni. Unë loqe jam, po ti je më loqe se mu që merresh me mu. Unë loqe jam, po ti je më loqe se mu. Sepse ti je kar. Ti je kar, se më sha mu loqe. Unë loqja këtu kam fitu tënë këto lek. Tu bë gam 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 gam, tu fol, tu marr lek. Po ti ça karin je tu marr? Që komenton e më shtu mu je loqe, okej, unë jam loqe, po jam tu marr ca lekun, loqe, loqe, po lekët i marr. Po ti ça je tu marr? Që më thu mu loqe. Për shembull për veriorët malok, jo, jo, malok jam unë. Ku ka mo malok se tepelensit? Ne jena malok, malok, shu. Malok, po malok, nga këta malokët që, o bo, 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 bo. Se thoni ju malok për veriun. Jam unë malokër, unë jam malokër. Malok, malok tepelene, o shoku. Jeni pa ju maloka tepelene? Ka maloka dhe në veri. Po malok jugu, malok. E di ça do të thotë malok jugu? Mali, yy. Tu e fut live, tu e respektu. Ai shkote mbyllte live-in, shkote te nusja ime bote komente zemra. Gucci. Por me bëne njëri që se njef, që me i thanë bishë se tani ka tipa që të dush, që me i thanë, pse bëni, që ka me i thanë, me, me, me u marrë me krejt, tani kur je i famshëm e bish, janë edhe këto gjëna, s'ke ça me bërë. Po jo ti kur më njef mu. Shof unë atë që ja rëp.